Uji i pishëm i ndotur vijon për fat të keq të jetë një problem akoma i pasgjidhur për shumë familje të lagjës numër 18 të Durrësit. Shembulli më flagrant i kësaj ndotjeje në kufijt e së pabesueshmes është rasti i pallatit numër 879 të kësaj lagjeje. Banorët shprehen se uji në rubineta rrjedh me ngjyrë të errët dhe me erë mjaft të rëndë. Këto familje i dëshmuan Adrianet, kampionët e këtij uji, duke kërkuar kështu përmes medias sonë sensibilizimin e madh të një problemi për të cilin askush nuk e ka vënë ujë në zjarr deri më tani. Janë të panumërta ankesat e këtyre banorëve në të gjitha dyert e pushtetit vendor, por gjithnjë si përgjigje kanë marrë vetëm premtimin se uji do të rregullohet së shpejti, por asnjëherë nuk ka patur vepra konkrete. Këtu ke pallati jonë u bë që kur nuk landërun këtë neve, vetëm ujë pisët. I kena shku drejtorit, i ka shku e jëm a këti, folti që vëvajt, me gjithë bidon ujë hale komplet, ja. Ja ku e ke ujë, nuk është nevoja, ujë qelbur. Pa në efektër, s'kemi pare të blejmë ujë. Ta shine të hamë buka, po të blejmë ujë. Për i sa kohë është qëndron këj problem? Ka, këj problem jon ka qëndrua ka kohë, jo sot. Që kur rruga, këtu nuk e hapën të ubacionin tonë, të ndrojshin ato. Ne jemi njërë së munëm, qive si rrimë, qive. Edhe kërkojnë vota nga neve, që vota është jabim neve? Nuk bëj pun politike vota shumë mira, unë duaj në pasër tu. Që është kjo? Unë duaj ujnë e pasër, nuk bëj pun politike. Unë kam talë për ujnë në qështë e ujnë. Tu ka njërës të sumurë në palat, ka familje me fmi të vegjil, dhe ne jemi shumë problem me këtë ujnë që e paguim për ujnë të pishëm. Dhe këtë ujnë, si që shikoni vetë, do me thënë, mund ta inkuadroni, ne ka gjatë belaja, ju falenderojmë juve. Ne duhet të marim, ne duhet të marim ujë, bidona, vend mushi, ke kati parë. Ne e paguim për ujë të pishëm, dhe më thëmë. Personalisht kam vajtur me gjitha instancat dhe nuk kam gjithë një zilje. Dhe pra ne jemi drejtuke televizionin ujë, dhe më thëmë. Po i zonjë? S'kene për thëmë? Për ujë, që për ujë, ja ujë të lekë s'kemi, pa punë jemi, me qa ta blejmë. Me infekcione, me nazanë. Nuk është e është e erdi një javë, janë prishtë e bucionet. E për regulojnë, këtu është u bëm ka qëko me ujë. Êshtë vetëm palati ju e, apo ka me... Palati ju, se gjithë këto yret e kanë ujë steril, gjithë të palate tu. Ne marë... Në qarje. Ne themë ose shanë në intubacion. Kemi vajtë ke ajo e avarive, ke ujë sjelësi. Nuk ka po vaki ujë hale, ujë... Shumë herë, do më thunë, dhe s'kemi gjatë një zgjidhja. Ata nuk vinë që ta shofin si problem, ta ndjekin. Ju farim dhe vetë. U pastrua, filloj pasaj në erdi ujë zisa e hoqëm atë kordonin që furnizojmë me pom bujë që marim ujë. Ku të qonim në këtë ujën? Ju e bleni ujën? Jërë po, jërë jo. Ku ka ishë pa punë? Ne jemi pa punë. Ne jemi gjithë pa punë, zotë një. Ju këtë pelgujon, tu është komplet i marom. E shpia e rale, e shpia e rale, hapë që esë më bjene repisot. Aty e shanë në një tubacion, se nuk kam... Vini ndotur, pëse do vim ne do gënjim. Do më thënë, të gënjim për ujnë. Ndotja nuk është vetëm në njërë, po është edhe në erë. Êshtë edhe në erë, nuk është vetëm ujë trubut, është nga dhera. E disi u mu shpje ime? I vite era keqe, vetëm e shku spital. Si ble njëri i latët e mija, si si rjona, si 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 rjim, gjithë me i latët e ime. Së në përpi një ujë të mund, që përpi, ne përpëgujmë degët, e vje puni së fëna bine ujë din mija. Që është përpun këshu? Ne dhe digjëm përpëmajnë mismunit keqe më bërë. Po vdesim këshu. Në si shpërjemi zotë me hongën bukë, së përna japin. Edhe këtu përpëmajnë të degët. Banorët janë të varfër dhe thonë se nuk kanë mundësi ekonomike për të bler ujnë e pishëm. Ndotja e ujtë të pishëm, si pasu e dëmtimeve në rjetë dhe e mungesës e mirë mbajtjes, është për fatë keqë një problem i madhë për banorët e periferisë të Durrësit.